janë zbuluar disa nga detajet e spektaklit të mbushur me surpriza për katër finalistët Luizi, Kristi, Efi dhe Dea. Surpriza e shumë pritur e kësaj mbrëmje është dasma e Luizit me partneren e tij Kiara. Rreth mesnatës Luizi do të dalë nga shtëpia Big Brother dhe do të drejtohet drejt bashkisë së Tiranës. Kjo ka qenë një kërkesë e vetëçiftit, teksa Kiara ishte ende pjesë e shtëpisë së Big Brother. Vendimi i tyre për një dasëm brenda një formati televiziv është kritikuar shumë nga ndjekësit në rrjetet sociale dhe jo vetëm. Kjo për shkak se ata nuk e kanë njohur njëri tjetrin. Por spektakli i sotëm ka rezervuar surpriza të shumta edhe për finalistët e tjerë. Dea do të surprizohet nga nëna e saj në natën e finales së madhe. Kristi do të ketë një takim emocionues me motrën, ndërkohë që për Efin do të jetë vllai, ai që do bëhet pjesë e finales së madhe për ta surprizuar. Por gjithashtu është mësuar që gjithë nata finale do të monitorohet nga policia e shtetit. Kërkesë kjo e bën nga produksioni, nisur edhe nga të gjitha ngjarjet që e kanë shoqëruar këtë Big Brother. Pasi të shpallet fituesi, është mësuar se after party do të zhvillohet në një nga restorantet që ndodhet tek kodra e diellit.